Ma zënë që jam për vëllajnë e ti të vogël, Murtadën, vetëm 20 vjeç. Zërat e dhimbjes atyre që e donin janë mbetur nga himnet e zis për të lërguarit. A i do t'jetoj si hero, a i është hero. Nëna e Murtadës betohet, fytyra e saj është mbuluar, ashtu si që tradita e kërkon për ata që vajtojnë. A i është shoku im, nuk është thjesht djali, është miku im. Ishte dita e pare demonstratave, ashtu si mirat të tjere dhe Mazen ishte ushqyer me status quo, nivelli korrupsionit, mungesa e shërbimeve bazë, papunësia, kryesisht tek brezi i ri. Përgjigja ishte e shpejtë dhe brutale, e papritur. Murtada u qëllua drejtë në krahëror. Ai ndërroi jetë këtu, në rrugë. Por do të mbahet mend kështu, për buzëqeshjen e tij, për dashurinë për jetën. Murtada studionte për shkenca politike. Ai ndërronte të ishte oficeri ushtrisë së Irakut, të shërbente vendit të tij. Por vendi i tij nuk i dha kurrë një shans. Ditën tjetër, miqt dhe të huaj protestuan për të. Kur një vdes, 100 zërat tan do të mbeten brora si ata. Është detyra jon, thot kushëriri i tij Kasem, të rikthehemi atje ku ai ra. I dëgjoni të shtënat? Për çfarë do të dila tjetër përveç se të mbroja të drejtat e mia? Kam parë 3 vetë të vriten këtu. Ai thot se janë të gjithë student në universitet dhe punojnë, duke u përpjekur mes punës dhe studimeve. Premtimet e qeverisë për reforma thon shumë pak për ata që kanë dalë këtu, që betohen se nuk do të pajtohen më me fjalë boshe. Nëna e Murtadës thot se do të vazhdoj punën e lënë mes nga djali i saj. Djemtë e mi do të dalin të gjithë në rrugë. Unë do të dal. Do jem nëna e një martiri dhe do mbledh gjithë nënat e tjera. Ata vodhën zërin e djalit të saj. Ndaj tani ata që e deshën, do të përdorin fort zërin e tyre.